dëshysh kapos. Mo si bo. A, ka lezet kapos mi, mi mingu edhe mi këqyr. I përshëndesim pro të gjithë antarët e grupit Corona në krye me profesorin tem e të Patrisit e të Polit, Baltonin. Bal, shkojmë edhe me një pyetje të lehtë. Ja, bëj albatritët një, a je albatrit tip ma gjelaz për motra ose për grun ose për gjithësi? Gjo, ma të një që sa gjelaz që të. Për shra zëtë. Vesh për të kalëzëj. Vesh me një, diçka për ty që, që të këmë shumë që. E lemo. Po, është e normal. Jo gjelaz, po s'ki qef me po keq as motrën, as kur kënë heqa në gne që të ma një menoj njës që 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 Me nguzë, për shqiptarës din me nguzë dhe anje, me një volë zijet. Që onë një pytje pak ma fanë edhe ma të mirë, albatritit. Se ma ne në më vorët që më përgjigjet kjo, unë e kom i kazu t'i shka. Kur je bësë sënet? Shumë vero. Kalzu për e me. Kalzu lirësht. Unë e kun kalzu me një intervjistë, e kom i kalzu prapë qëtu. Te më kalzove kur ma herat, vesh. Unë pak ma vonë. Pak ma vonë, a? Se dhe klasë alba 3 zesa. Por pjetër për po që një... Su kon klasë zesh, për të hi shumë të mesme. Ma si shkruina. Kjo ma gjatë, ku ku qaj jekte me këta për? Se qaj hua gjatë, që i ka thunat e me djemre. Qaj tha për në qitë pytje. Në kon shumë i vogël, e Poli, ma i madhë, se une 4 vjetë, une 2 vjeqarë, tha le, se pelojna me flajtë, se së më steqojna. Pi gjumit edhe i vogël, shumë ju ku më dhimët. Ma ne kur janë isa më rritim sova se në thash lese që apo të bëj kanë tek në klasë 5. Shtu që albatret në cërë në klasë për vëllatje. Tu hi për mesme. Që vëse për thiri bolin se e garante e merë e të një sëriti. Këtë bolin të rrët më su harqet kurës. Shkojmë edhe me një pytje. Pse kjo pa uzua gjë një sëret ka shumë prej muzikës? A mos të ka bu bajat? Jo, muzika në këmë bëhat kur bajat, mirë po... Në ashtë takovet më rama nuk kam qenë shumë aktiv, tash jenë të punu, zbashku edhe përseri edhe njerë, po thome koronën në kemë planet që do të përseri, do të rikëthejem, me thome, me meritën jemi duke.